Të dhurosh gjak është një akt humanizmi dhe solidariteti me ata që kanë nevojë etike për të, siç janë të sëmurët talasemikë, të sëmurët kronike e të tjerë. Në kuadër të ditës së 1 qershorit, festës së fëmijëve, Frpd Lezhë ndërmori nismën për të katërtin vit radhazi të dhuroj gjak për fëmijët talasemikë. Kryetari Frpd Lezhë Albert Loçi falenderoi të rinjtë e Frpd-s, por edhe qytetarë të ndryshëm, të cilët u sensibilizuan për të dhuruar gjak. Gjaku për këta fëmijë është dhurata e jetës. Ne kemi menduar që kjo aktivitet të zhvillohet me datën 1 qershor, një ditë që i përket fëmijëve, por ndryshe nga disa aktivitetet e tjera të cilat bëhen për të dhuruar dhurata ose për këta fëmijë, ne kemi menduar të dhurojmë gjak, sepse menduam se është më rëndësishme të shpëtosh një jetë sesa të bësh një dhuratë për fëmijët. Falenderoj të gjithë të rinjtë të cilët u bën pjesë e këtij aktiviteti dhe shpresojmë që vitin tjetër të jemi akoma më shumë. Një thirrje vlen edhe një herë për gjithë të rinjtë e Lezhës dhe jo vetëm, dhe organizatave të tjera politike që të largohemi sado pak në ditë të veçanta, të largohemi nga politika dhe të bashkohemi për nisma tepër të rëndësishme të cilat do na falenderojnë brezat e arshëm. Mesazhi u përcon ndryshe këtë 1 qershor nga të rinjtë e FRPD-s, pasi dhurata më e mirë për fëmijët talasemik është dhurimi i gjakut. Ky mesazh bëhet më i fortë veçanërisht në këtë periudhë të stinës së verës, kur rezervat e gjakut paksohen për shkak të rënjes së numrit të dhuruesve.